Fakt, ka cështë është e pavitushme, për shkak se Telekomi është cash menaxhuar me kohë të tëra dhe është arritur në një situatë nga një kompani më profitabile që ka pasur vendi, ku i ka marrë dividend rreth 40 miliardë euro për 10 vite, në një kompani ku është ashtu rrezikshmëria të mbesin pa punë në mijëra punëtorë. Prandaj, në mirë kuptim të të gjithëve, domethënë për të mos i larguar nga puna një pjesë të punëtorëve, për të mbajtur të gjithë në punë, atëherë duhet të shikohet si një formë e përkohshme ulja pagave. Dhe në momentin që ka rritje të efikasitetit, ka rritje të investimeve në telekom dhe normalisht rritet edhe fitimi, pse jo të mos kanë ato paga në nivelin financiar, por prap ideja është që ta shpëtojmë telekomin nga falimentimi. Total që paguhen janë dikur rreth 27 milionë euro. Po, lista në vit. Në vit, po. Për 70 milionë euro ka qarkullim telekomi. Nga 70 milionë pra janë 37% të asaj shitje qarkullimit, por që shkojnë vetëm për paga. Unë besoj që fillimi qershorit, ose muaj qershor letë themi, është duhet të kemi diçka konkrete, sepse me të vërtetë ka vështirësi të paguam pagat nga telekomi në situatën se si është.